Ashtu si që u raportua, njësia speciale e operacionit Forca e Ligjit ka zbarkuar këtë të hënë në teren për të goditur grupet kriminale që janë hetuar dhe dënuar më parë, por pasuria e tyre nuk është verifikuar për të parë ligjshmërinë e burimeve. 12 drejtorite e policive në qarqe kanë dërguar pranë skuadrës anti-KÇK emrat e individve të përfshirë në veprimtari kriminale, të cilve do të hetohet e gjithë pasuria. I pari që ka rënë në rrjetën e forcës ligjit është i shpallurin në kërkim Altin Hajri, i cili dyshohet se është koka e rrëmbimit dhe vrasjes së Jani Prengës. Rezulton se Hajri i zotron një pasuri me vlerë më shumë se 10 milion euro, të cilën dyshohet se e ka arritur përmes trafikut të lëndëve narkotike nga Shqipëria drejt vendeve të Europës. Pasuria e Hajrit ishte vënë në lup nga ana e policisë edhe gjatë vitit 2015, por me pushimin e hetimeve për drogë nga autoritetet italiane në atë kohë, edhe agjensitë shqiptare ligjzbatuese u dorëzuan duke i zhbllokuar pasurinë dhe duke mos ushtruar më asnjë kontroll ndaj tij dhe kompleksit superluksoz pranë xhaf zotajt në Shijak Golden. Pikrisht pranë këtij kompleksi u vra edhe 49-vjeçari Jani Prenga, që u rrëmbye në Kamës për shkak të pazareve të drogës. Ende nuk është gjetur deri tani trupi i Prengës, ndërkohë që Altin Hajri është në kërkim nga policia. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama paralajmëroi se forca e ligjit do të skanojë pasuritë të gjithë personave që janë të lidhur me krimin.